Musajet e Haruni, a.s., ishin profet të Allahut lartësuar. Qëfar kërkesash i drituan në ata Firaunit dhe parisë së ti? Kërkesa më e rëndësishme ishe që Firaunit beson të Zotin, të adhuron të Allahut vetëm. Kjo është themeli e thirrjes profetëve. Kërkesa tjetër ishte që ti lindja të lirë Benu Israelit të shkollin me Musaj. Pra, të mos i shtypte, të mos u bënde pa drejtësi, po, ti lindja të lirë. Kështu që këta dy profetë Zotit ftuan Firaunin, Parin, Egjiptianët në besim, të besonin Zotin, të adhuronin Allahun vetëm, të pranonin Musajin dhe Harunin që i dërguar Zotit, pra të pranonin profetësin, pranonin mesajin hynor, kjo është shumë e qartë dhe nga shumë ajetët Kuranit, në kuptohet qartë nga tregimi i Musajit në përballjen e tij me Firaunin, Parin dhe egjiptianët. Dhe kërkesa tjetër shumë e rëndësishme ishte kërkesa për drejtësi, që të fitonin të drejtat Benu Israilit, që ata të jetonin të lirë, që ai të linte të shkonin me Musajin. Prandaj ka përmendur Allahu në Kur'an an arsil ma'na Benu Israil, sepse populli i Musajit që ishin Benu Israilit ishin të shtypur, dhunoheshin, ishin dobët, banin punët më të rënda, nuk e merrin hakun. Për që Musaj a.s. kishë ardhë dhe me misionin për të sjellë drejtësi për ta, që ata të më këndëshin në tokë. Kështu që thirrja islame, thirrja e rrugës e drejtë, është jo vetëm thirrje që njerëzit besojnë Allahun, të adhurojnë Allahun vetëm, të pranojnë mesazhet hyjnore, të pranojnë ditën e gjykimit, të pranojnë se ka xhenet dhe xhehenem, të pranojnë përgatitjen për ditën e gjykimit. Kjo është themeli, nuk diskutohet. Por thirrja e Zotit përmban edhe drejtësi. Kështu që profetët e Allahut kanë ftuar për drejtësi, kanë luftuar pa drejtësinë, kanë ftuar moralet e larta, kanë luftuar veshjet e ulta. Dhe ata kanë bërë dhe sebebet për shpëtimin e njerëzve të dobët, për vendosjen e drejtësisë. Edhe u ka dhënë sukses Allahu, i ka ndihmuar Allahu subhanahu wa taala. Tregimi i Musajit dhe përballja e tij me Firaunin, me zullumqaret, domethënë tregon për gjithë ato që përmenda. Prandaj Allahu i Madhuar ka përmendur shumë vende në Kur'an. Spari sepse Profeti sallallahu alaihi wasallam në kushtet e Mekës ka vuajtur shumë nga paria. Muslimanët që sapo pranonin, ata që pranonin Islamin, shtypeshin, dhunoheshin, përndiqeshin. Paria e Mekës përpiqej që të shuante dritën e Allahut, që ta zgjësonte Islamin dhe muslimanët, mos lejonin që përpiqeshin që mos përhapej Islami. Por ky tregim i rrëfyer në shumë vende në Kur'an, me stile të ndryshme dhe me dhëna dhe informacione nga më të ndryshmet, tregonte se e vërtetë do triumfonte, se masat që kishte marrë paria do të dështonin, se ata nuk do të arrinë të shuanin dritën e Allahut, se njerëzit e dobët do të më këmbëshin. Padrejtësia, sado që të zgjaste, sistemi mbytës dhe i padrejt do të shembej, dhe sistemi drejtësisë dhe i vlerave do të vendosej në tokë, pa tjetër. Dhe sistemi drejtësisë dhe i vlerave është vetëm ai që kanë sjellë profetët Allahut. Ligjet e drejta janë ligjet që bazohen në shpalljen hyjnore.